keni shërbim në dhomë pas mesnatë? Po. Punona me pamje nga detyra? Sigurisht. Ushimi bio? Po. Po Wi-Fi, ka në plazh? Jo. Nuk ka Wi-Fi në plazh? Sa ju kam thënë, nuk arëndësi të shkosh në plazh, nëse nuk e din të gjithë ku ndodhesh. Hey, a në Wi-Fi? Qëndro online në plazh dhe kudo tjetër me Albu Wi-Fi Falas. I vetëmi me mbulimin më të gjerë në të gjithë Shqipërinë dhe 10 GB çdo ditë. Gjej pikën më të afërt Albu Wi-Fi. Dërgo SMS në 555-44 dhe merr kodin për Wi-Fi me shpejtësinë më të lartë. Vetëm nga Alt Telecom.